Shikues të nderuar, përshëndetje, po ndiqni lajmet e mesdites. Strategia Gjermanisë për problemin mes Maqedonisë dhe Greqisë mund të jetë e dukshme pas muaj qershor. Miqtë e Maqedonisë në Bruxelles theksojnë se do të ketë një presion të ri për Greqinë që do bëjë lëshime për çështjen e Maqedonisë. Vendet anëtare të Bashkimit Evropian paralajmërojnë se do të ketë përkraje të reja për të bindur Greqinë që të mos vendos veto më për Maqedoninë. Pritet të përfundojnë zgjedhjet në Parlamentin Evropian për edhe zgjedhjet e komisionerëve të rinj evropian. Takimi Merkel dhe Nemicit i ka rritur dyshime se durimi po humbet nga dalë brenda Bashkimit Evropian për problemin bilateral për çështjen e Imrit. Injorimi grek i këtij problemi i shumë personave në Bruxelles ka nxitur nervozizëm për mos seriozitetin e Athinës drejt interesave të Bashkimit Evropian. Aktualisht nuk ka asnjë paralajmërim se do të ketë takim të ri të ndërmjetësuesit Nimitz me palën greke dhe maqedonase, edhe pse praktike drejtanishme ndërmjetësuesit ka qenë që në fillim të vitit të caktoi raund të ri të bisedimeve. Qeveria do të paguaj 650.000 euro për punë të paparashikuar në ndërtimin e objektit administrativ në të cilin duhet të vendoset këshilli për radiodifuzion. Në fillim për ndërtimin e këtij objekti me stil barok, qeveria ka nënshkruar marrëveshje me ndërmarrjen Dekoncom Doel Shkop në vlerë prej 4 milionë eurove. Nga byroja sqarojnë se gjatë punimeve është paraqitur nevojë për plotësim që nuk ishte parashikuar dhe nuk ishte kyçur në marrëveshje të cilat ishin të domosdoshme për ndërtimin e objektit. Për këtë shkak është zbatuar procedurë për negocim pa shpallje publike. Drejturi i Spitalit Ginekologjik në Tereza Menduja Gini thot se numri i ginekologëve të punësuar në klinikën për ginekologji dhe akushëri në Nana Tereza në Gjajir nuk kënaq nevojat dhe se duhet të intervenohet në këtë drejtim. Një hall tjetër që paralajmërohet tek ne është personeli mjekësor, sidomos kuadri specializuar, numri i mjekëve ginekolog, sepse me rikonstruimin është rritur volumi i punës në klinik, tha i Gini. Nga ana tjetër, Nasuf Ipçia, sekretar shtetëror pranë Ministrisë së Shëndetësisë, thot se bëjnë përpjekje që shqiptarët në të mos jenë vetëm numra për përfaqësues kualitativ. Në vazhdim të përpjekjeve të Ministrisë së Shëndetësisë ka bërë një analizë ku kanë dalë konkluzione se ku ka deficit të mjekëve specialist. Aty shihet se ka mungesë pikërisht të ginekologëve specialist dhe ne bëjmë përpjekje që të bëjmë një shtrirje të përgjithshme në gjithë territorin e Maqedonisë. Tani Ministria e Shëndetësisë për këtë vit kalendarik do të vendosë çfarë specializimesh mund të ketë këtë vit, ndërsa deficitet janë evidente se më parë mjekët kanë vendosur të specializojnë kokë me vete. Ka thënë Ipçia, ndërkaqë se numri ginekologëve nuk i përmbush nevoja për mbrojtje shëndetësore të femrave kanë alarmuar disa herë nga fundi sigurimi shëndetësor. Sipas të dhënave të fundit për siguri shëndetësore në vend ka gjithsej 137 ginekolog AM të cilët punojnë në nivel primar dhe të cilët kanë nënshkruar marrëveshje me fundin. Ata duhet të kujdesen për shëndetin e 1 milion femrave në Maqedoni. Me një anar higjiena komunale ka grumbulluar 60 ton beturina nga të gjitha komunat e qytetit që janë bërë gjatë natës së vitit të ri. Më shumë beturina janë grumbulluar në Shishin Makedonia dhe në Qershi ku kishte edhe një numër të madh të qytetarësh që festonin vitin e ri. Nga higjiena komunale thonë se ekipet e natës kanë intervenuar më njëherë pas mbarimit të festës. Me një anar ekipet e ndërmarrjes publike në gjithë qytetin e Shkupit kanë nxjerr në teren gjithsej 45 punëtor. Nga ndërmarrja publike Drisla thonë se deponia ka arritur gjithsej 180 ton beturina për vetëm një ditë. Përfaqësues serb nga veri u Kosovës nuk u pajtuan me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian për protokollin dhe caktimin e mbledhjes solemne të kuvendeve të katër komunave. Bashkimi Evropian nga ata ka kërkuar që në protokoll të jetë logoja e Kosovës. Kryetari Leposaviçi Dragan Jablanović ka thënë se Bashkimi Evropian ka kërkuar që në ftesat për mbledhjes solemne të Leposaviçit, Zveçani, Zubin Butuku dhe Mitrovicës së Veriut të jetë logoja e Republikës së Kosovës, të cilën ata e kanë refuzuar. Tash kërkuan që logoja e Republikës së Kosovës dhe emblemës së qeverisë së Kosovës pas në ftesa për mbledhje të jetë edhe në tekstin e betimit që duhet ta bëjnë kryetarët e komunave dhe asambleistët. Qëndrimi ynë është që në këto dokumente të jenë neutrale ose të jenë vetëm Kosovë me fusnot, ka thënë ai. Sipas tij, mbledhja solemne do të mbahet me 9 ose 10 janar kur edhe afati i fundit për konstatimin kuvendesh komunale. Takimi me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian është mbajtur në Mitrovicën e Veriut me dyert të mbyllura ndërsa i nishëm ishte edhe kryetari dhe zyrtari për ndalidhjen e qeverisë së Serbisë me Prishtinën, Dejan Pavićević.
Banorët në pjesën verilindore të shteteve të bashkuara uzgjuan djenjen shtresë bure që ka penguar trafiku nga detyruar mbyllje të shkullave dhe shumë bizneseve. Zyrtarët thonë se të pak të 13 persona kanë gjetur vdekjen si pasojë stuhis që e përfshiu pjesën veriore të brigjeve të Atlantikut. Megjithse rreshtet e borës janë ndërprerë, por temperaturat vazhdojnë të jenë tepër të ulta. Era ca që ka përfshirë rajonin ka sjellë temperatura deri në minus 20 gradë Celsius, duke bërë që shërbimi kombëtar i motit të këshillojë njerëzit që ndodhen në mjediset të hapura të ruajnë nga ngria. Pjesa virore e vendit kanë temperaturë deri në minus 41 gradë Celsius. Stuhia ka shkaktuar anulimin e mijëra fluturimeve, ndërkohë guvernatorët e New Yorkut dhe New Jersey kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Në vendin tonë së do të mbretërojë mot me diell dhe vranësira lokale do të fryejë re lehtë jugore. Në Përluginë do të paraqitet edhe mjegull. Temperatura e ditës do të arrijë nga 7 deri në 13 gradë Celsius. Në kryeqendrën e vendit temperatura maksimale pritet të arrijë në 8 gradë Celsius. Ishte kjo e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falënderoj për vëmendjen dhe miru pafshim në edicionin e radhës.